Surja El Araf, Mekase, 206 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Mim, Sad. Ky libër të është shpallur ty. Le të mos ketë kurfar shtrëngimi në zemrën tënde për shkak të tij. Ai të është shpallur që nëpërmjet tij të paralajmërosh jo besimtarët dhe të këshillosh besimtarët. Ndiqni atë që ju është zbritur nga Zoti juaj, e mos ndiqni mbrojtës të tjerë përveç tij, sa pak që i pranoni këshillat. Sa shumë qytete kemi rënuar ne. Dënimi ynë u erdhi natën ose ditën kur ata pushonin. Kur ju erdhi dënimi, thirrja e tyre e vetme ishte: ne kemi qenë vërtet keqbërës. Padyshim, ne do të kërkojmë llogari prej popujve që u kemi çuar të dërguar, e patjetër që do t'i pyesim edhe të dërguarit. Dhe do t'ju aparaqesim gjithçka kanë bërë, sepse i dim plotësisht dhe kemi qenë të pranishëm. Peshimi i veprave atë ditë do të jetë i drejtë. Ata që u rëndon peshorja me vepra të mira do të jenë të shpëtuar. Kurse ata që e kanë të lehtë peshoren me vepra të mira do të humbin veten e tyre për shkak se mohuan shpalljet tona. Ne ju kemi vendosur në tokë dhe aty ju kemi dhënë çfar ju nevojitet për jetesë. E sa pak mirënjohës që jeni. Ne ju krijuam, e pastaj ju dham formën, e u tham engjëjve: përuljuni në sejdë Ademit. Të gjithë ju përulën, përveç Iblisit. Ai nuk ishte nga ata që u përulën. Allahu tha: çfarë të pengoj ty të mos përuleshe kur të urdhërova? Ai u përgjigj: unë jam më i mirë se ai. Mua më krijove nga zjarri, kurse atë e krijove nga balta. Allahu i tha: atëherë, zbrit prej andej, xhenetit. Ti nuk ke të drejtë që të krenohesh në të. Shporru me të vërtet. Ti je prej të poshtruarve. Iblisi tha: më jep afat deri në ditën kur ringjallen njerëzit. Allahu i tha: ti je nga ata që u është dhënë afati. Ai tha: për shkak se ti më flake tej, unë do t'u zëprit njerëzve në rrugën tënde të drejtë, e do t'u qasem atyre nga përpara dhe nga mbrapa, nga e djatha dhe nga e majta, e kështu ti do të vëresh se shumica prej tyre nuk të janë mirënjohës. Allahu i tha: dil prej andej i përbuzur dhe i përjashtuar. Padyshim, xhehenemin do ta mbush me ty dhe me të gjithë ata që shkojnë pas teje. Ndërsa Ademit i tha: o Adem, bano ti dhe bashkëshortja jote në xhenet dhe hani ç'të dëshironi, por mos ju afroni kësaj peme, se bëheni keqbërës. Djalli u pëshpëriti për t'u zbuluar pjesët e turpshme të mbuluara të trupit të tyre dhe u tha: Zoti juaj ju a ka ndaluar pemën vetëm që të mos bëheni engjëj ose të pavdekshëm. Dhe ju betua atyre duke thënë: vërtet, unë jam për ju këshilluesi sinqert. Dhe i mashtroi me dinakërinë e tij. Pasi e shijuan frutin, atyre ju zbuluan vendet e turpshme dhe nisën të mbulohen me gjethet e xhenetit, dhe Zoti i tyre i thirri: a nuk ju a kisha ndaluar atë pemë? A nuk ju pata thënë se djalli është vërtet armiku juaj i hapët? Ata thanë: o Zoti ynë, ne e kemi futur vete në gjuna, prandaj, nëse ti nuk na falë dhe nuk na mëshiron, ne vërtet që do të jemi nga të humburit. Allahu tha: zbritni, ju do të jeni armiq me njëri tjetrin.
në tokë do të banoni dhe do të jetoni deri në një kohë të caktuar. Aty do të jetoni, aty do të vdisni dhe prej saj do të ringjalleni. O bijtë e Ademit, ne ju dërguam rroba që të mbuloni vendet e turpshme, si edhe për zbukurim, por petku i devotshmëris është më i miri. Këto janë disa shenja të Allahut që ju të merrni këshill. O bijtë e Ademit, le të mos ju mashtroj kurse si djali, ashtu si i nxori prindri tuaj nga xheneti, duke u azhveshur rrobat për të dukur vendet e turpshme. Ai dhe shpura e tij ju sheh, pre nga ju nuk i shihni ata. Ne i kemi bërë djajt roje të atyre që nuk besojnë. Kur ata bëjnë një vepër të shëmtuar, thonë: ne i kemi gjetur prindrit tanë që i bënin, por edhe Allahu na ka urdhëruar kështu. Thuaj: Allahu nuk urdhëron të bëhen vepra të pahijshme. Përse thoni për Allahun atë që nuk e dini? Thuaj: Zoti im urdhëron drejtësi. Drejtohuni vetëm nga ai, në çdo xhami e lutjuni ati sinqerisht, me besim të pastër e të vërtet, si që ka krijuar së pari, ashtu do t'ju ringjall. Disa, ai i ka udhëzuar në rrugë të drejt, kurse disa të tjerë e kanë merituar humbjen. Ata kanë zgjedhur djajt për mbrojtës në vend të Allahut dhe mendojnë se janë në rrugë të drejt. O bijtë e Ademit, vishuni për shtatshëm kudo dhe kurdo që të faleni. Hani e pini, por mos e teproni, se ai nuk i do ata që e teprojnë. Thuaj: kush i ka penguar stolit dhe ushqimet e këndshme, të cilat ai ka krijuar për robrit e vet? Thuaj: ato janë për besimtar dhe të tjerët në këtë botë, ndërsa në botën tjetër do të jenë vetëm për besimtarët. Kështu u a shpjegojmë shpalljet njerëzve që din. Thuaj: me të vërtet, Zoti im ka ndaluar vetëm punët e pahijshme, qofshin të hapta ose të fshehta, dhe gjunahet, dhunimin pa të drejt, ti shoqërohet Allahut në adhurim diçka, për të cilën nuk ju ka dhënë kur farë të drejte, dhe të thoni për Allahun atë që nuk e dini. Çdo popull ka afatin e vet. Kur t'i vi koha e fundit, ata nuk mund t'a shtyjnë, qoftë edhe për një çast, dhe as nuk mund t'a shpejtojnë. O bijtë e Ademit, kur nga gjiri juaj të vinë të dërguar që ju shpjegojnë shpalljet e mia, atëherë ata që ruhen nga të këqijat dhe kryejnë vepra të mira, nuk do të friksohen e as do të pikëllohen. Kurse ata që i mohojnë shpalljet e mia dhe sillen me mendje madhësi ndaj tyre, do të jenë banor të zjarrit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Kush është më keqbërës se ai që trillon gënjeshtra kundër Allahut ose që mohon shpalljet e tij? Atyre do t'u jepet çfarë është të caktuar në Leuhi Mahfudh. E kur t'u vinë të dërguarit tan engjëj për t'u amarë shpirtin, do t'u thonë: ku janë idhujt që i adhuronit në vend të Allahut? Ata do të thonë: na braktisën. Kështu ata dëshmojnë kundër vetes që kanë qenë mohues. Allahu do t'u thotë: hyni në zjarr me popujt, gjindet dhe njerëzit që kanë qenë para jush. Kurdo që një popull do të hyjë në zjarr, do të mallkojë të tjerët që kanë hyrë para tij. Dhe kur të tubohen të gjithë atje, atëherë i fundmi i tyre do t'u thotë të parve: o Zoti ynë, këta na kanë sjellë në humbje, prandaj jepu atyre një dënim të dyfisht zjarri. Allahu do t'u thotë: për se cilin nga ju ka dënim të dyfisht, por ju nuk e dini. Të parët do t'u thonë të fundmëve: ju nuk keni qenë më të mirë se ne, prandaj shijoni dënimin për atë që keni punuar.
me të vërtet, atyre që i mohuan shenja tona me mendje madhësi. Nuk do të hapen dyert e qiellit dhe as që do të hynë në xhenet, derisa të kaloj deveja në përvrim të gjilpërës. Kështu i ndëshkojmë gjunaqarët. Për ata janë përgatitur shtretër zjarri, dhe si për tyre do të ketë mbulesa zjarri. Kështu i ndëshkojmë ne, keqbërësit. Kurse ata që besojnë dhe kryejnë vepra të mira, ne nuk ngarkojmë askënd më tepër nga sa ka mundësi. Ata janë banor të xhenetit, në të cilin do të qëndrojnë për gjithmonë. Ne do ta shkulim urrejtjen nga krahërori i tyre. Te këmbët e tyre do të rrjedhin lumej dhe ata do të thonë: qoftë lavdëruar Allahu që na udhëzoi në këtë. Ne nuk do të ishim udhëzuar sikur të mos na udhëzonte Allahu. Pa dyshim, të dërguarit e Zotit ton kanë sjell të vërtetën. Dhe një zë do t'i thërras: ky është xheneti që ju e keni merituar për atë që keni punuar. Dhe banorët e xhenetit do t'u thonë banorëve të zjarrit: ne e gjetëm të vërtet atë që na premtoi Zoti ynë. Po ju, a e gjetët të vërtet atë që ju premtoi Zoti juaj? Ata do të thonë: po. Atëherë, një lajmëtar midis tyre do të thras: mallkimi i Allahut është mbi keqbërësit, të cilët i kanë penguar të tjerët nga rruga e Allahut, duke dashur ta shtrembërojnë atë, dhe nuk kanë besuar në jetën tjetër. Një mur do t'i ndajë ata, ndërsa në lartësitë e tij do të ndodhen njerëz, të cilët i njohin të dyja palët sipas tipareve. Ata do t'u thërrasin banorëve të xhenetit: paqja qoftë mbi ju. Ata nuk do të kenë hyrë ende në xhenet, ndonse shpresojnë. E kur t'i kthejnë syt nga banorët e zjarrit, do të thonë: o Zoti ynë, mos na hidh midis këtyre njerëzve të këqij. Pastaj, njerëzit e murit, araf, do t'u thërrasin disa njerëzve që i njohin nga pamja, duke u thënë: nuk ju ndihmoi as grumbullimi i pasurisë suaj, as kryelartësia juaj ndaj të vërtetës. A janë këta për të cilët u betuat se nuk do t'i arrijë mëshira e Allahut? Ndërsa atyre do t'u thonë sërish: hyni në xhenet, për ju s'ka frikë e as pikëllim. Banorët e zjarrit do t'u thërrasin banorëve të xhenetit: derdhni pak ujë te ne, ose diçka nga ajo që ju ka dhuruar Allahu. Ata thonë: në të vërtet, Allahu këto i ka ndaluar për mohuesit, të cilët e morën fen për loj dhe argëtim, dhe u mashtruan nga jeta e kësaj bote. Ne sot do t'i harrojmë ata, ashtu si që patën harruar ata takimin e kësaj dite, dhe si që mohuan shpalje tona. Ne u kemi zbritur atyre një libër, të cilin e kemi shpjeguar gjerësisht, që të jetë udhërrëfyes dhe mëshirë për njerëzit që besojnë. A mos vallë, ata presin zbatimin e ti? Kur t'u vi dita e zbatimit, do të thonë për atë që e patën mohuar më parë: të dërguarit e Zotit ton na kanë sjellë të vërtetën. A ka ndonjë ndërmjetësues që të ndërhyjë për ne? A mund të kthehemi sërish në jetën e tokës që të veprojmë ndryshe nga që kemi punuar? Me siguri që ata do t'i humbasin shpirtrat e tyre dhe ajo që trillonin do t'i braktis. Në të vërtet, Zoti juaj është Allahu, që krijoi qiejt dhe tokën për 6 ditë, e pastaj u ngrit mbi fronin hyjnor që mbisundon gjithësinë. Ai me errësirën e natës e mbulon ditën, e cila e ndjek atë. Dielli, hëna dhe yjet i përulen urdhërit të tij. Vetëm atij i përket krijimi dhe urdhërimi. Qoftë bekuar Allahu, Zoti i botëve.
lutjuni Zotit tuaj për ulshëm dhe nga dal. Një mend, a i nuk i do ata që e kalojnë kufirin. Dhe mos bëni që regullime në tokë, pasi është vënë regulli, ndërsa ati lutjuni me frikë dhe shpresë. Vërtet, mëshira e Allahut është afër punëmirëve. Ai i dërgon erërat si lajmëtare të mëshirës së tij. Kur erërat lëvizin në ret e rënda me shi, ai i çon ato tek ndonjë vend i vdekur, ku lëshon shi dhe me anë të tij nxjerr lloj-lloj frutash. Po kështu do t'i ringjallë edhe të vdekurit. Këta janë shembuj që t'u avini veshin. Toka e mirë i jep frutat me lejen e Zotit të saj, ndërsa toka e keqe zorse jep gjë. Kështu, në mënyra të ndryshme, ne ja shpjegojmë shpallje tona njerëzve mirënjohës. Ne ja dërguam Nuhun, popullit të tij, e ai u tha: "O populli im, adhuroni Allahun. Ju nuk keni zot tjetër përveç ti. Unë kam frikë se do të bjerë mbi ju dënimi i një ditë të madhe." Paria e popullit të tij tha: "Ne të shohim ty në humbje të qartë." Ai tha: "O populli im, unë nuk jam në kurfar humbjeje, por jam i dërguar nga ana e Zotit të gjithësisë. Unë ju sjell shpalljet e Zotit tim. Ju këshilloj dhe di nga Allahu atë që ju nuk e dini. Apo çuditeni që këshilla e Zotit tuaj t'ju vi në përmjet një njeriu prej jush, i cili ju tërheq vërejtjen që t'keni frikë Allahun, në mënyrë që të mëshiroheni prej ti." Ata i quajtën gënjeshtar Nuhun. Kështu që ne shpëtuam me anë të barkës atë dhe të gjithë njerëzit që ishin me të. Ndërsa ata që i mohuan shpalljet tona, i fundosëm. Ata qenë vërtet një popull i verbër. Fisit Ad i dërguam vëllan e tyre, Hudin. Ai tha: "O populli im, adhuroni Allahun. Ju nuk keni zot tjetër përveç tij. A nuk po i ruheni dënimit?" Paria e popullit të tij, që nuk besonte, tha: "Ne shohim tek ti me ndje lehtësi dhe mendojmë se je gënjeshtar." Ai tha: "O populli im, unë nuk jam me ndje lehtë, por jam i dërguar nga Zoti i botëve. Unë ju sjell shpalljet e Zotit tim dhe jam këshilltar besnik. Apo çuditeni që këshilla e Zotit tuaj t'ju vijë nëpërmjet një njeriu prej jush, i cili ju tërheq vërejtjen? Kujtoni që ai ju bëri zëvendës pas popullit të Nuhut dhe ju dha trup e fuqi të madhe. Kujtoni dhuntitë e Allahut në mënyrë që të keni sukses." Ata than: "A mos na ke ardhur që të adhurojmë vetëm Allahun e t'i lëmë zotat që kanë adhuruar prindrit tan? Atëherë, na sill atë me të cilën na kërcënon, nëse je i sinqert." Ai tha: "Tashmë ju ka rënë dënimi dhe zemrimi i Zotit tuaj. A më kundërshtoni mua për emrat e idhujve, të cilët u a keni vënë ju dhe prindrit tuaj, e për të cilët Allahu nuk ju ka sjell kurfar diturie? Pra, pritni se edhe unë po pres me ju." Me mëshirën tonë, ne e shpëtuam Hudin dhe të gjithë besimtarët që ishin me të, dhe i azgjësuam ata që i mohuan shpallje tona. Ata ishin të gjithë mosbesimtar. Ndërsa fisit Themud, ne i dërguam vëllan e tyre Salihun. Ai tha: "O populli im, adhuroni Allahun. Ju nuk keni zot tjetër përveç tij. Në të vërtetë, juve ju është dhënë një shenjë qartë nga Zoti juaj. Kjo deve e Allahut për ju është një mrekulli. Lëreni të kullos në tokën e Allahut dhe mos i bëni
ndonjë të keqe, se ju pret ndëshkimi i ashpër. Dhe sillni në mend kur ai ju bëri zë vendës pas fisit Ad dhe ju dhuroi vend banime në tokë. Në rrafshinat e saj po ngrini pallate e në kodrina po gdhendni shtëpi. Kujtoni të mirat e Allahut dhe mos bëni çrregullime në tokë. Por paria arrogante e popullit të tij u tha të shtypurve në radhët e atyre që kishin besuar: a e pranoni që Salihu është i dërguar nga Zoti i tij? Ata than: sigurisht që ne besojmë në gjithçka që i është shpallur atij. Ata që ishin kryelart than: ne nuk besojmë në atë që besoni ju. Kështu, ata e therën deven, pa e përfillur urdhërin e Zotit të tyre, dhe than: o Salih, sillna atë që na ke premtuar, nëse je vërtet i dërguar. Për këtë arsye, ata i goditi një tërmet i rënd në mëngjez dhe mbetën të vdekur në shtëpitë e tyre. Ai u largua prej tyre dhe tha: o populli im, unë ju solla mesazhin e Zotit tim dhe ju këshillova, por ju nuk i donit ata që këshillojnë. Kujtoni fjalët e Lutit, i cili i tha popullit të vet: përse bëni paturpësi të tilla që askush nuk i ka bërë në botë? Ju u qaseni meshkujve me epsh në vend të femrave. Me të vërtet, ju jeni popull që e teproni me të këqija. Përgjigja e popullit të tij ishte: dëbojeni ata nga vendbanimi juaj. Ata janë njerëz që duan të mbahen të dlir. Kështu, ne e shpëtuam atë me gjithë familje, përveç gruas së tij. Ajo ishte nga ata që mbetën pas dhe u ndëshkuan. Dhe mbi ta lëshuam rrebesh gurësh. Pra, shiko si përfunduan njerëzit e zvetnuar. Popullit të Medjenit, ne i dërguam vëllan e tyre, Shuajbin, i cili u tha: o populli im, adhuroni Allahun. Ju nuk keni zot tjetër përveç ti. Në të vërtet, ju ka ardhur prove qartë nga Zoti juaj. Prandaj, matni dhe peshoni sakt. Mos u hani haku njerëzve dhe mos bëni nga tresa në tokë, pasi të jetë vënë rregullin në të. Kjo është më mirë për ju, nëse jeni besimtar. Mos zini pusi në çdo rrugë, duke friksuar dhe penguar nga rruga e Allahut ata që besojnë tek ai dhe duke kërkuar shtrembrimin e saj. Kujtoni atëherë kur ishit të pakt në numur e ai ju shumoi. Shikoni si përfundojnë nga tërestarët. Nëse një grup mes jush beson në mesazhin me të cilin jam dërguar, ndërsa grupi tjetër nuk beson, duroni derisa Allahu të gjykojë midis nesh. Ai është gjykatësi më i mirë. Paria arrogante e popullit të tij tha: o Shuaib, kthehuni në fen ton ose do t'ju dëbojmë nga qyteti ynë, ty me gjithë ndjekësit e tu. Shuaib i tha: edhe pse u rrejmë atë, nëse do të ktheheshim në fen tuaj, pasi Allahu na shpëtoi nga ajo, atëherë do të shpifnim gënjeshtra kundër Allahut. Ne nuk mund të kthehemi në të, përveç se po të doj Allahu, Zoti ynë. Ai përfshin çdo gjë me dijenin e vet, dhe tek ai ne mbështetemi. O Zoti ynë, gjyko drejt midis nesh dhe popullit ton. Ti je gjykatësi më i mirë. Por paria e pafe i tha popullit të tij: nëse shkoni pas Shuajbit, atëherë me siguri do të jeni të humbur. E kështu, ata i goditi një tërmet i rënd dhe u gdhin të shtrirë përmbys në shtëpitë e tyre. Ata që e quajtën Shuajbin gënjeshtar, sikur nuk ishin banuar kurrë në atë vend. Ata që e quajtën Shuajbin gënjeshtar, qenë të humbur. Shuajbi u largua prej tyre dhe tha: o populli im, unë ju solla shpalljet e Zotit tim e ju këshillova. Prandaj,
pse të hidhërohem për popullin e pa fe? Sa herë që çonim të dërguar në ndonjë vend banim, ne i dënonim banorët e tij me skamje dhe sëmundje, në mënyrë që të përuleshin. Pastaj, u ashëndëronim fatkeqësin në lulëzim. Por kur shtoheshin e begatoheshin, ata thoshin: edhe etëri tan i patën goditur hidhërimet e gëzimet. Kështu që ne i dënonim pa pritmas, pa e marrë vesh ata. Si kur banorët e atyre qyteteve të besonin dhe të ruheshin prej gjunaheve, ne do t'u dërgonim bekime nga qielli dhe toka, por ata mohuan. Prandaj i dënuam për atë që bën. A janë të sigurt banorët e këtyre qyteteve se nuk do t'u vijë dënimi ynë natën, ndërkohë që flenë? A janë të sigurt ata se nuk do t'ju vijë dënimi ynë ditën, ndërkohë që argëtohen? A janë të sigurt ata nga të papriturat e Allahut? Vetëm ata që janë të humbur nuk u friksohen të papriturave të Allahut. A nuk është e qartë për ata që trashëguan tokën e banorëve të mëparshëm të saj, se nëse ne dëshirojmë, i dënojmë për gjunahet e tyre dhe u avullosim zemrat që të mos dëgjojnë? Ne të kemi treguar ty disa nga ngjarjet e atyre popujve. Të dërguarit e tyre u erdhën me prova të qarta, por sigurisht që ata nuk do të besonin diçka që edhe më parë e mohonin. Kështu u avullos Allahu zemrat mohuesve. Ne pam se shumica e tyre nuk i përmbaheshin beslidhjes. Vërtet, ne gjetëm se shumica e tyre ishin të pabindur. Pas tyre, ne dërguam Musain me shenjat tona, te faraoni dhe paria e tij. Por edhe ata i mohuan ato. Pra, shiko si ishte përfundimi i ngatrestarve. Musa i tha: o faraon, në të vërtet unë jam i dërguari i Zotit të botëve. E kam për detyrë që për Allahun të them vetëm të vërtetën, dhe tashmë ju kam sjell provë të qartë nga Zoti juaj. Andaj, lëri të vinë me mua bijt e Izraelit. Faraoni tha: nëse ke sjell ndonjë shenjë, tregoje, nëse ajo që thua është e vërtet. Musaj lëshoj shkupin e vetë dhe ai u bë gjarë për i madh. Pastaj nëzori dorën e ti e ajo ju duk krejt e bardh të pranishmëve. Paria e popullit të faraonit tha: ky qenë ka vërtet një magjistar i shkathët, i cili i kërkon t'ju nxjerrë nga toka juaj. Atëherë, çfarë na këshilloni? Të tjerët than: mbani pak mënjan atë dhe vëllan e ti, dhe dërgoni në për qytete lajmëtar që të tubojnë e të të sjellin ty, faraon, çdo magjistar të shkathët. Dhe kur erdhen magjistarët e faraonit, than: a do të shpërblehemi nëse fitojmë? Faraoni tha: po, dhe do të jeni nga më të afërmit e mi. Ata than: o Musa, ose hidh ti, ose të hedhim ne të parët shkopin tan. Hidhni ju, u përgjigja i. Kur magjistarët hodhën shkopin të tyre, i magjepsën sytë e njerëzve, i friksuan ata dhe shfaqën një magji të madhe. Atëherë, ne i kumtua Musait: hidhe shkopin tënd, dhe ai filloi të gëlltiste gjithçka që trilluan ata. Në këtë mënyrë, doli në sheshe vërteta dhe dështoi ajo që kishin bërë ata. Kështu, faraoni dhe njerëzit e tij u mundën dhe u kthyen të poshtruar, kurse magjistarët u përulën në sejdë, duke thënë: ne besojmë në Zotin e botëve, Zotin e Musait dhe të Harunit. Faraoni tha: ju guxoni ta besoni atë pa lejen time? Në të vërtet ky është një komplot që keni përgatitur me qëllim që të nxirrni nga qyteti banorët e tij. Keni për ta parë. Do t'ju akëpuz duart dhe këmbët, këmbyerazi, e pastaj do t'ju kryqëzoj të gjithëve. Ata than: ne me siguri do të kthehemi tek Zoti ynë.
Ti po hakmeresh ndaj nesh, vetëm se besuam shenjat e Zotit ton, posa na erdhën. O Zoti ynë, na jep durim të madhë dhe bëna të vdesim musliman. Paria e popullit të faraonit tha, a Mozval do t'a lësh Musajnë dhe popullin e ti që të bëjnë nga të resa në tokë dhe që të braktisin ty dhe zotat e tu? Faraoni u përgjigjë, me qenë se jemi sundues mbi ata, ne do t'i vrasim djemët e tyre dhe do t'i lem gjallë gratë e tyre. Musaj i tha popullit të vetë, kërkoni ndihmë nga Allahu dhe duroni, sepse toka është e Allahut. Ai i ia jep atë trashëgim cilit të doj prej robërve të vetë. Fundi i lumtur u takon atyre që i frikësohen Allahut. Ata i than, ne kemi vuajtur para si të vishti dhe ende po vuajm. Musa i tha, ndoshta Zoti juaj do ta zhduk armikun tuaj dhe do t'ju bëj sundimtar në tokë për t'ju parë se si do të veproni. Dhe ne e goditëm popullin e faraonit me thatësi, me vitezije që të zinin mend. Por sa herë që u vinte ndonjë emir, ata thonin, këtë e kemi merituar. E kur i godiste ndonjë e keqe, atë e mernin si ogur të zi që vinte prej Musajt dhe popullit të ti. Por jo, Allahu ishte ai që u andilte fatin e zi, ndonë se shumica e tyre nuk e dinin. Ata i thoshin Musajt, çfarëdo prove që të na sjellësh për të na magjepsur me të, ne nuk do të të besojmë. Prandaj ne u dërguam atyre për mbytje, karkaleca, rriqera, bretkosa dhe gjak, si shenja të qarta, por ata madhështoheshin dhe ishin popull keqbërës. E kur i godiste dënimi, ata thoshin, o Musa, lutju Zotit tënë për ne, me që ka beslidhje me ty. Nëse na liron nga kjo vuajtje, pa tjetër që do të të besojmë ty dhe do t'i lem bitë e Izraelit të ikin me ty. Por, kur i liruam nga vuajtja dhe erdhi afati i caktuar, ata e shkelën me njëherë premtimin. Kështu, ne u hakmorëm dhe i fundosëm në detë, nga që ata i mohuan shenja tona dhe nuk u avun veshin. Ndërsa popullit të përndjekur, ne e dham në zotërim viset lindore dhe perëndimore të tokës që kishim bekuar. Kështu u përmbush premtimi i bukur i Zotit tënd ndaj Izraelitve, për shkak të durimit që treguan. Ndërsa ndërtesat dhe kullat e faraonit dhe të popullit të tij, ne i shkatëruam. Ne i kaluam bitë e Izraelit për te i detit, ku ndeshën një popull që adhuronin idhujt e vetë. Ata i than Musajt, na bëna edhe neve një zot, ashtu si kanë ata zota. Musaj tha, ju qenkeni vërtet një popull i paditur. Fen që ndjekin këta idhujtar e pret shkatërimi, dhe ajo që bëjnë është krejt pavlerë. A mos vallë doni të kërkoj për ju zot tjetër përveç Allahut, që ju ka ngritur mbi të tjerët? Kujtoni kur ne ju shpëtuam nga populli i faraonit, i cili ju mundonte pa mas, fëmijët meshkuj ju avriste, kurse femra tuaja ju alinin gjallë. Kjo ka qenë sprove madhe për ju nga Zoti juaj. Ne i premtuam Musajt se do t'i flisnim pas 30 netësh, të cilat ja shtuam dhe me 10 të tjera, kështu që takimi me Zotin e tij u bë pas 40 netësh. Musaj i tha vëllajt e vet Harunit, më zëvendëso te populli im, mbaj rregull dhe mos ndiq rrugën e ngatrestarve. Kur Musaj erdhi në kohën e caktuar dhe Zoti foli me të, ai tha, o Zoti im, shfaqu që të të shoh. Zoti tha, ti nuk mund të më shohësh, por shiko në atë mal. Nëse ai mbetet në vendin e vet, atëherë ti do të më shohësh mua. E kur Zoti i ti ju shfaq malit,
e thërmoj atë dhe e bëri pluhur. Ndërsa Musajt i ra të fikët. Kur erdhi në vete, a i tha: "I lavdëruar qofsh ti, o Zot. Kthehem te ty, i penduar. Unë jam i pari i besimtarve." Zoti tha: "O Musa, unë të kam zgjedhur ty mbi të tjerët, me kumtet e mia dhe të folurin tim pa ndërmjetës, por të drejt për drejt. Merre atë që të kam dhënë dhe bëhu mirë njohës." Ne i shkruam në plaka udhëzime dhe shpjegime për gjithçka. Merri këto me bindje dhe urdhëroje popullin tënd që t'i përvetësoj në mënyrën më të mirë. Unë do t'ju tregoj shtëpinë e të pabindurve. Do t'i largoj prej shenjave të mia ata që sillen me arrogancë në tokë, kështu që edhe kur të shohin çfarë do shenje, nuk do ta besojnë atë. Kur të shohin rrugën e drejtë, ata nuk do ta ndjekin atë. Dhe kur të shohin rrugën e gabuar, do ta marrin atë, sepse ata nuk i besuan shpalljet tona dhe nuk u kushtonin vëmendje atyre. Atyre që mohojnë shpalljet tona dhe takimin në botën tjetër, do të zhvlerësohen veprat. A do të dënohen ndryshe, veçse sipas punëve që kanë bërë? Populli i Musait, pas largimit të tij, filloi të adhuroj një viç të bërë nga stolisjet e tyre të arta. A i kishte një zë si të lopës. A nuk e shihnin ata se a i as nuk mund të fliste, as t'i udhëzonte në rrug të drejt? Ata e zgjodhen këtë viç për adhurim dhe u bën keqëbërës. Por, kur u penduan dhe e kuptuan se kishin hyrë në rrug të gabuar, ata than: "Nëse Zoti ynë nuk në mëshiron dhe nuk na fal, me të vërtet do të jemi të humbur." Kur Musaj u kthye te populli i tij, i zemruar dhe i pikëlluar, thirri: "Shumë e keqe është ajo që keni bërë pas ikjes ime. A mos vallë doni të shpejtonit ndëshkimin e Zotit tuaj?" Pastaj i hodhi pllakat dhe duke e kapur vëllan për koke, e dërhoqi drejt vetes. Haruni i tha: "O djali i nënës ime, në të vërtet, këta njerëz më quajtën për të dobët dhe gati më mbytën. Mos më turpëro para armiqve dhe mos më llogarit ndër keqbërësit." Musaj u lut: "O Zot, më fal mua dhe vëllan tim dhe na prano në mëshirën tënde. Ti je më i mëshirshmi i mëshiruesve." Ata që zgjodhen viçin për Zot të tyre, do t'i zerë zemërimi i Zotit të tyre dhe poshtërimi në këtë jetë. Kështu i ndëshkojmë ne ata që shpifin. Ndërsa ata që kryen veprat këqija e pastaj pendohen dhe bëhen besimtar, ta din se pas kësaj Zoti yt është vërtet falës e mëshirë plot. Dhe kur Musajt i kaloi zemrimi, i mori pllakat në të cilat ishin shënuar udhëzimet për rrugën e drejtë dhe mëshira për ata që i frikësohen Zotit të tyre. Më pas, Musaj zgjodhi nga populli i tij 70 burra për takimin ton. Kur i goditi tërmeti, ai tha: "O Zoti im, sikur të doje ti, do t'i zhdukje ata dhe mua që më përpara. Por a do të na shkatërroje për ata që bën disa mendje lehtë mes nesh? Ajo ishte veç një sprovë e urdhëruar prej teje për të shpën në humbje atë që ti do dhe për të udhëzuar atë që ti dëshiron. Ti i e mbrojtësi ynë, andaj falna dhe mëshirona. Ti je më i miri i mëshiruesve. Na cakto të mira në këtë botë dhe në tjetrën, sepse veç tek ti ne kthehemi." Allahu tha: "Unë godas me dënimin tim këtë dua, ndërsa mëshira ime përfshin çdo gjë. Atë do t'u jap atyre që ruhen nga gjunahet
e japin zekatin atyre që u besojnë shpalljeve tona, dhe atyre që ndjekin të dërguarin ton, profetin që nuk di shkrim e lexim, të cilin ata do ta gjejnë të shënuar në shkrimet e tyre, në Teurat dhe Ungjill. Ai do t'i urdhërojë ata të bëjnë vepra të mira dhe do t'i ndaloj nga të këqijat. Do t'u alejoj të mirat e do t'u andaloj të këqijat, duke i liruar nga barët e rënda dhe vështirësit që kanë pasur. Prandaj, ata që do t'a besojnë, përkrahin dhe nderojnë atë, duke ndjekur dritën që është zbritur me të, pikërisht ata janë të fituarit. Thuaj, o Muhammed, o njerëz, unë jam i dërguari i Allahut për të gjithë ju, i ati që i përket sundimi i qijeve dhe i tokës. Nuk ka zot tjetër të vërtet veç ati. Ai i jep jetë dhe vdekje. Prandaj besoni në Allahun dhe në të dërguarin e tij, profetin që nuk di shkrim e lexim, e që beson në Allahun dhe fjalët e tij. Shkoni pas tij, që të jeni në rrugën e drejtë. Te populli i Musait ka pasur disa njerëz që udhëhiqnin dhe zbatonin drejtësinë në dritën e së vërtetës. Ne i ndam hebrejt në 12 fise, secili komb më vete. Kur populli i tij i kërkoi ujë, ne i kumtua Musait, bjeri me shkopin tënd shkëmbit, dhe prej tij shpërthyen 12 burime. Çdo fis e dinte burimin e vet, dhe ne u bëm hije me ret dhe u zbritëm manën dhe thëllëza, duke ju thënë: hani ushqimet e mira që ju a kemi dhënë. Ata nuk na dëmtuan neve, por i bën dëm vetë vetes. Kur atyre ju tha: vendosuni në këtë vend banim dhe hani çfarë të doni, kërkoni falje dhe hyni në portat e tij duke u përulur, që t'ju afalim gabimet dhe t'u ashtojmë shpërblimin punëmirëve. Keqbërësit, nga radhët e tyre, i ndruan fjalët me të tjera që nuk u ishin thënë. Prandaj ne u dërguam dënim nga qielli, sepse bën prapsi. Pyeti ata për qytetin që gjendej në Bregdet dhe për çfarë i gjeti banorët e tij kur thyen urdhëresën e sabatit së shtunës. Atë ditë u vinin peshqit me shumicë, ndërsa ditëve të tjera që nuk i kremtonin nuk u vinin. Kështu ne i vum në provë, sepse bënin punë të mbrapshta. Kur disa prej tyre than: përse këshilloni kur e dini se Allahu do të na zhduk ose do të na ndëshkoj ashpër? Këshilltarët u përgjigjen: për t'u arsyetuar para Zotit tuaj dhe që ju të mund të ruheni nga gjunahet. Por kur e harruan atë për të cilën ishin paralajmëruar, ne i shpëtuam ata që këshillonin, kurse i ndëshkuam ashpër keqbërësit, për shkak të mosbindjes së tyre. Kur ata ngulmuan me mendje madhësi të bënin atë që u ishte ndaluar, ne u thamë: bëhuni majmun të përbuzur. Pastaj Zoti yt shpalli se do t'u dërgonte atyre të tjerë që do t'i mundonin në mënyrën më të keqe deri në ditën e kiametit. Me të vërtet, Zoti yt dënon shpejt, por ai është edhe falës e mëshirë plot. Dhe ne i shpërndam ata në tokë grupe grupe. Disa prej tyre ishin të mirë e disa jo. Ne i vum në provë ata me mirësi dhe fatkeqësi, me qëllim që të ktheheshin në rrugë të drejtë. Pas tyre erdhi një brezni e cila e trashëgoi librin, Teuratin, por duke marrë gjërat e pavlefshme të kësaj bote dhe duke thënë: do të na falet çdo gjë. Edhe nëse u binin në dorë gjërat të ngjashme, prap i merrnin ato. Vall, a nuk e kishin pranuar beslidhje në libër që për Allahun të thoshin vetëm të vërtetën? Pikërisht ata që e kishin studiuar çpërmbante ai. Bota tjetër është më e mirë për besimtarët që i friksohen Allahut. Akoma nuk e kuptoni këtë?
Ata që u përmbahen thënjive të librit dhe që i kryen namazin, ta din se ne pa dyshim nuk do t'u ahumbim shpërblimin punë mirëve. Ne ngritëm si për tyre malin, që duke si hije, e ata besonin se do të bindem mbi ta, dhe u tham: mbajeni fort atë që ju dham, dhe kujtoni çfarë përmban ajo, që të ruheni nga gjunahet. Kur Zoti yt nxori nga kurrizi i bijve të Ademit pasardhësit e tyre dhe i bëri të dëshmojnë kundër vetes së tyre, u tha: a nuk jam unë Zoti juaj? Ata u përgjigjen: po, dëshmojmë se ti je. Kështu bëri ai, në mënyrë që ju, o njerëz, të mos thoni në ditën e kiametit: këtë nuk e kishim ditur. Ose që të mos thoni: me të vërtet, etëri tan ishin idhujtar para nesh, kështu që edhe ne jemi pasardhësit e tyre. A mos vall, do të na shkatërrosh për veprat e atyre që ndoqën mashtrimin? Kështu ne i shpjegojmë hollësisht shpalljet, që ata të kthehen në rrugën e drejt. Tregoju atyre hebrejve për njeriu të cilit ne i mësuam shpalljet tona, por u largua prej tyre. Kështu djalli e pushtoi atë dhe ai u bë nga të humburit. Sikur të donim, do ta ngrinim atë me shpalljet tona. Por ai u mbërthye pas jetës toksore dhe u dha pas dëshirave të veta. Shembulli i tij është si shembulli i qenit: nëse e ndjek, ai të nxjerr gjuhën; nëse largohesh, ai përsërit të nxjerr gjuhën. Ky është shembulli i njerëzve që mohojnë shpalljet tona. Tregoju atyre këto ngjarje në mënyrë që ata të mendojnë. I shëmtuar është shembulli i njerëzve që i mohojnë shpalljet tona dhe i bëjnë keq vetë vetes. Ai, të cilin Allahu e udhëzon, është në rrugë të drejtë, ndërsa ai të cilin Allahu e shpije në humbje është vërtet i humbur. Ne kemi paracaktuar për xhehenemin shumë gjinde dhe njerëz, sepse ata kanë zemra, por nuk kuptojnë; kanë sy, por nuk shohin; dhe kanë vesh, por nuk dëgjojnë. Ata janë si bagëtit, madje edhe mëzi. Pikërisht këta janë të shkujdesurit. Allahut i përkasin emrat më të bukur. Andaj, thirreni atë, lutjuni atij me to dhe largohuni nga ata që i shtrembrojnë emrat e tij. Ata do të ndëshkohen për çfarë kanë vepruar. Ndërmjet atyre që kemi krijuar, ka njerëz që i udhëzojnë të tjerët në rrugën e vërtet dhe gjykojnë drejt, ndërsa ata që i mohojnë shpalljet tona, dal nga dal, ne do t'i shpijem drejt shkatërimit pa e kuptuar, e do t'u japim afat. Me të vërtet, plani ynë është i fortë. A nuk u ka vajtur ndonjëherë në mendje atyre se shoku i tyre nuk ka kurfar marrëzie? Ai është vetëm paralajmërues i hapët. A nuk e shohin ata mbretërinë e qiejve e të tokës dhe gjithçka që ka krijuar Allahu, duke menduar se mund t'u jetë afruar fundi? Në çfarë shpallje tjetër do të besojnë pas kësaj? Ata që Allahu i shpije në humbje, askush nuk mund t'i udhëzoj në rrugë të drejtë. Ai i lë ata të enden në mos besimin dhe humbjen e tyre. Ata të pyesin ty, Muhammed, rreth orës e kiametit. Thuaju: atë e di vetëm Zoti im. Kohën kur do të ndodh ajo, do ta tregoj vetëm ai. Do të jetë e rënd për qijet dhe tokën. Do t'u vi krejtësisht papritmas. Ata të pyesin: a thua se ti di diçka për të? Thuaj: këtë e di vetëm Allahu, ndërsa shumica e njerëzve nuk e din. Pse kjo gjë është e fshehtë? Thuaj: unë nuk mund t'i sjell vetes as dobi
as dëm përveç se aq sa dëshiron Allahu. Si kur ta dija të padukshmen, do t'i shumoja të mirat dhe nuk do të më prekte asnjë e keqe. Unë jam vetëm paralajmërues dhe sjellës i lajmeve të mira për njerëzit që besojnë. Është ai që ju krijoi nga një njeri i vetëm, Ademit, prej të cilit krijoi edhe bashkëshorten e tij, Havan, që të gjente qetësi tek ajo. Kur njeriu bashkohet me gruan e vet, e ngarkon atë me një barë të lehtë, që ajo e kalon pa e ndier për ca kohë. Dhe kur ajo rëndohet, ata të dy i luten Allahut, Zotit të tyre: nëse na dhuron pasardhës të shëndosh, do të jemi vërtet mirënjohës. Por pasi ai u dhuron pasardhës të shëndosh e të mirë, ata të dy i veshin Allahut ortak në lidhje me atë që u kishte dhënë. Por Allahu është shumë lart nga ato që ja veshin atij si ortak. A mos vall, ata i veshin atij si ortak idhuj që nuk mund të krijojnë asgjë, ndërkohë që vetë janë të krijuar. Idhuj që nuk mund t'u japin ndonjë ndihmë atyre, e as veten nuk mund ta ndihmojnë. Edhe nëse i thirrni në rrugën e drejtë, ata nuk do t'ju ndjekin. Prandaj, njësoj është, i thirrët apo nuk i thirrët. Në të vërtet, ata që ju luteni ju në vend të Allahut, janë robër si ju. Thirrini ata dhe let ju përgjigjen, nëse thoni të vërtetën. A kanë ata këmbë për të ecur, ose duar për të kapur? A kanë sy për të parë, ose vesh për të dëgjuar? Thuaj, thirrni Zotat tuaj të rreme, dhe kur disni kurthe kundër meje, pa më lënë kohë. Në të vërtetë, mbrojtësi im është Allahu, i cili ka zbritur librin dhe kujdeset për të mirët, kurse ata që i adhuroni në vend të ti, nuk mund t'ju ndihmojnë as ju e as veten. Edhe si kur t'i thrasësh në rrugë të drejtë, ata nuk do të dëgjojnë. Ty të duket si kur të vështrojnë, por ata nuk shohin. Trego mëshirë, urdhëro vepra të mira dhe shmangu nga të paditurit. Nëse djalli përpiqet të të shtyjë drejt së keqes, kërko strehim tek Allahu, se vërtet ai dëgjon dhe di gjithçka. Ata që i frikësohen Allahut, kur u vjen ndonjë mendim i lig nga djalli, i kujtojnë urdhërat e tij, e atëherë e shohin rrugën e drejtë. Ndërsa vëllezërit e vet prej njerëzve, ata i shpijen edhe mëtej në humbje papushuar. Kur ti Muhammed nuk u lexon atyre ndonjë varg nga shpallja, ata thonë: ah, si kur ta bëje ti vetë. Thua ju: unë ndjek vetëm atë që më ka shpallur Zoti im. Ky Kur'an është vetëm dëshmi ndriçuese nga Zoti juaj, udhërrëfim dhe mëshirë për njerëzit që besojnë. Kur të lexohet Kurani, dëgjoni dhe heshtni në mënyrë që të mëshiroheni. Përmende Zotin tënd me vete, i përulur dhe me frikë, jo me zë të lartë, në mëngjes dhe në mbrëmje, dhe mos u bëj nga ata që nuk i kushtojnë vëmendje. Në të vërtet, ata që janë afër Zotit tënd nuk refuzojnë ta adhurojnë atë, por e lavdërojnë dhe përulen në sejdë para tij.